Po ju marr me radio me hierarki. Zemra ç'o bëhet sjeti. Dashur si t'kam, shpirtin sjeti. Lali, ç'o bëhet? Të vërtetën si t'kemi. Dashur sjeti. Grupi jo më sjeni, përshëndetje. Ç'o bëhet? Lali ku jemi? Ç'a thuhet? Si po shkojnë gjërat? Ço si thënë më shumë pozitiv. Perfekt. Edhe kjo zonë këtu. Veçanërisht. Sa shumë ndërtu ato. Që kur bëhë stirë. Praktikisht më do ikin gjithë shibanët që janë këtu. Edhe praktikisht do kesh i lagje me konturin e rrugëve, të rrugicave, të palatë për to. Fix. Edhe është bërë gogja punë në të njësi, kështu që besoj se edhe rezultati do jetë. Shumë mirë. Në është orazi i dytë në basë të liqenit artificial që ka më shumë... Shua, kur mbodhëm këto pejmet, kujtohet Aldrin para 8 vitesh, që thonim ku janë pejmet, praktikisht u konturuar gjithë lulishtë. Praktikisht si park linear është një nga më të mirët që kemi. Edhe në hapësira publike, hapësira për fëmijët. Po. Ço bëhet? Si jeti? Si po të shkojnë punët? Ço po thuhet? Ti vetje me agjërin ndërkohë që shef ushqim gjithë ditën. Si është zonja? Si kalove? A më ço thuhet? Si po shkojnë punët? Duhet me pas gjithmonë i zana dyca, si është i djetë njetë. Unë jam i zonja 4-5 vjetë. Po pastaj duhet me menu. Kush do suflazhe? Kemi atje, po presim. I kemi gocat po presim. Si, të shkoj të bëj edhe kamarierën? Sot jam guzhin, sot punoj vetëm guzhin. Kështu që kush nga njerëzit tu më kush do suflazhe? Unë i parë. Ah, bravo Aldrin. Ua, tu pa. Si ajo puna, një punon, 100 e shofin. Okej. Paperime doj. E do me qep apo pa qep? Një është më rëmë në qepë. Dëgjo, perime, do perime? Do perime pak, pa. Qepë nuk doje, do salat? Pa. Do salat. Do domate? Pa. Nada domate. Do salc? Jo. Pa salc? Si e përgjë do? Do mish. Do mish? Su vlaqë pa mish. Tjetër që do? Ajt një apë. Do këshu erza ku i kemi këto këtë qapë e gjonë? Ketchup, po më figuritere. Me i që ketchupin t'i ke figuritere atje. Po pis. Ketchup gustar. E se pasken këtu. Po t'a bëj djek se... Po t'a bëj qik djek se Aldrin... Ska për t'i shku minë më për sotaje. Se duhet për ta. Dhe me që jemi këshu kof ushata e ke falas të. Po t'i si nga ta që ha... Atë loj rene. Shko, ku ishte karantina, edhe shumë biznes u transformun me i kalu gjonat online, me body delivery. Që që duhet në më përshtatë, luma e që mbjetonë e ditë përshtatë. Shë që njëjnë, që që zonë. Edhe unë jam e agjërim sot, që që... Zonë të pranatë, ne gatum për këta tjerë. Por ju jeni forë që i rezistoni të undimit me gjithë këtë gjotë mi. Roshë, falemderit. Shpirt, falemderit shumë, me kratë leta. Lali, falemderit. Gjithat mirë. Do në punon dhe prapa via, jo vetëm... Roshë, falemderit shumë. Ma boni Allah, falemderit. Si ke qenë ti? Mirë. Këtë mitë, po cilën mirë? Mirë. Mirë po cilën, a? Shumë mirë. Po të kesh një vrejtje, du ma thuash? Jo. Rovsh, të falem dhe shumë. Dhe dhe mërësi e ti. Si po të shkim punët? Mirë. Si kam të skuadrën ti me këtu? Në form? Shumë të rrje. Po kene një vrejtje, du më thush? Asë një vrejtje, s'ka. Por asë isë është perfekt, kush punon edhe bënë i gabim? Jo, po. Falem dhe shumë. Turoj shëndet edhe mbarësi. Falem dhe shumë. Mirë ju gjeta. Është kënaqësi, votosh për juve. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Ja, faqen Tiranës në mirë. Falenderoj shumë. Gjëra më të mira. Rofsh. Domethënë parku Heliqeni, një. Fusha këtu. Ju keni super park këtu, po më thoshte deputeti, më shumë pemë kemi mbjell ke fusha aviacione se Heliqeni. I dashur. Unë ke lëviz tu, pazari i ri. Është mrekulli atje, një pastërti. Më vjen shumë mirë. Gjithë andej dhe vota tona i ke. Rofsh. Shiko, kemi akoma shumë gjëra për të bërë, po i them të gjithëve, mendoni familje, mos mendoni partijë. Mendoni familje, nëse këtu është më pas. Nëse këto pemët, kujtohet kur i mbillni me Aldrinin para 8 vjetësh? Edi që mbolli të tjerat para 20 vjetësh? Kemi qenë në qoftë 11 vjetën që është bërë kjo. Tani nëse gjërat janë bërë më mirë, është më pastër, ka më shumë gjelbrim. Ajo çerdhja kopshti, ajo të buzi që vjen deri në fund fare, nëse gjërat janë bërë dhora leka shkolla re. Atë i them njerëzve, partia kryesore është familja jote. Nëse familja jote ka punë të mirë, qa po duhet ty non grata e spiuni sigurim, dhe më abet e kotë. A, në momentin që vjenë dhe saliu me lirën dhe thonë qërdja kopshë i shkolla, dhe balafaqohemi se ato janë punët. Por ata
kishin për të bërë, kishin bërë, po ja futën gjithë. Do t'ja u japim për kikor, do t'ja u japim për kikor. Dëgjo, nuk e kemi me inat, edhe fushatën e kemi me pem, me bashki, me vlazri, me inat. E bëjmë për qefin tonë, ose bëjmë për inat tyrë? Ju falenderoj shumë, ju uroj shëndet, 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 mbarësi, mbarësi, mbarësi. Patriot, falenderoj shumë. Sukses, sukses, edhe unë nuk falenderoj. Dhe gjithë të mirat, me kratjeta. Shumë a mos i bëj shkon gjërat. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Baroni këtu, jeni kilagjë? Po. Çfarë thuhet, çfarë ndodh? Mirë po ju shkon gjërat. Po, mirë. Nga jeti? Nga Pogradeci. Nga Pogradeci, po ti? Nga Burreli, po ti? Pogradeci dhe unë. Shumë mirë. Unë dy Pogradec, një Burreli. Studioni me çfarë merrni? Po, jemi studentë mbitin e tretë bachelor për histori. Shumë mirë. E dini që apo ne jemi falas? Po. Me kartën e studentit? Po. Domethënë kur dikush thotë që do bëj falas një gjë që tashmë është falas, ju gajasin sigurisht. Edhe unë bashkë me ju. Ju falenderoj shumë. Falemderit. Jeni në konvikt apo jeni me qëra? Jo, me qëra. Me qëra. Jeni bërë bashkë? Jo. Apo se cila është më vete me qëra? Ne po, pra, kam përshtymin që ju bije më kollan që se bëni 2-3 veta bashkë dhe ndani shpenzimet. E keni kaluar gjendjen civile në Tiranë? Apo akoma? Akoma jo. Do mbaroj shkolla dhe do e kuptoni që nuk ka si Tirana. Do shta keni kuptu që tani? Jo. Por, ju më kuptoni më shumë se gjithë tjerët, kur them që qyteti i shërben dhe atyre që ndoshta rezidencën e kanë diku tjetër, do thotë që edhe taksën e pronës e pagojnë diku tjetër, ama për sa kohë që jetojnë në Tiranë, konsumojnë këtu, ecin në këto rrugë, hedhin mbetjet në këto qytet, kështu që në njerë Tirana i shërben më shumë njerëzve se çka në gjendjen civile. Po tashi që do na bashkoni dhe ju do bëhet më mirë. Shumë faleminderit, ju uroj shumë sukses. Edhe me krateta. Faleminderit. E sigurt që do fitojmë, as diskutohet. Shumë mirë. Shok, si jeni? Si kaluat më? Sa bukur pas këto hotelat. Si je? Si je? Gëzojmë që ju shoh. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Lali si je? Si po shkon gjërat? A jeni mirë? Si jeni shumë mirë. Jemi shumë të lumtur. Unë kam ardhur nga Berati për bëj. Pako, jo shumë vesh. Ora duhet se takova të dytë nga Berati, duhet se kanë dalë gjithë patriotët e mitin takoj. Edhe shërbimet kanë qenë shumë të mira. Jam shumë e kënaqur. Asnjë gjë nuk është perfekt, ka ca gjëra që duhet i bëjmë. Po kush po shikoj tani po flisem me deputetën me shokët, si është zhvilluar gjithë zona Astirit. Aty ka qenë e gjitha me shtëpi, ndërtime pa leje, një rrëmuj urbanistike. Vërtet ka mbaruar pallati i ri, po është liruar dhe rruga, po është liruar dhe rrugica, po kemi fituar dhe hapësirën nga ana tjetër për të bërë shkollën e re që t'i shërbejë dhe Astirit edhe zonës së Lanës. Kush nuk ka bërë punë me dorë, mendon që gjërat janë thjeshta dhe që është me të shtypur të butonit. Po të ishte me butone, kishim shtypa të buton prej kohësh. Qartazit, bësh një punë, do duhet që të akomodosh disa interesa. Ati që ka shtëpi, do i thuash, nuk do të lëm pa shtëpi. Ati që do të zhvilloj pronën dhe thosh do t'japim çka takon, po nga ana tjetër do i themi, ndërto zhvillo pronën dhe zhvillo shtëpinë, po do na lësh një copë tokë për shkollat. Që tani që kemi dhe terrenin për shkollat e reja dhe të Astirit edhe të Lanës, duhet paktën t'ju themi njerëzit, ja ku e kemi tokën, ja ku e kemi bërë të gjithë shpronësimin, edhe në këtë fazë jemi gati që të bëjmë dhe lotin e fundit. Dhe parimi është kush ka bërë 40 shkolla bën 44. Kush s'ka prek mistri me dorë dhe ka alergji nga lopata, as mbjell pemës. Dali ti çfarë bën? Unë jam në shkolla këtu. Çfarë shkolle je? Klasë 8 e Drogotës. Çfarë jeti më në klasë 8? Ti më gjatë se unë më. Si vjen raca duke u zgjat, duke u zbukuru. Ju falenderoj shumë. Faleminderit ju për punën që. Edhe uroj shumë sukses. Jeni banor këtu ke fusha aviacion? Po, po. U ritëm plepat. Ju kujtohet kur i mbillte Edi atëherë? Edhe atëherë kshu i thoshin. Jo, po çan këto pemë, po ç'është kjo lopat? Ja ku janë pemët tash. Po duhet ta kishte dikush vizionin vitin 2000 që të bëj pemë aq në 2023. Faleminderit për punën. Por vetëm duhet të jenë edhe njerëzit pak ndërgjeshëm që kanë mirëmajnë edhe vetë sepse ose majtëm edhe ne sa do të punojnë punëtorë. E them unë tërkon me bo sheshe, me bo pazarin, me bo kalan, me bo liçenin, me bo bulevardin, kemi tregu që di me i bo. Tani pyetja është me ndruk të 10 cm këtu. Kur shikon njerëz që 2023 akoma besojnë ke sudja, akoma besojnë që ke torta falas, akoma vazhdojnë me muhabetet e Lanës, e të parkut të rinie, të asaj zaptimit, akoma shofin atë që i ndodhi selis tyre, digj, e përvlo, e rifu, e merë shkopa bejsbolli, dhe ti të mendo që njerës që shkatrun shpinë e tyre do regulojnë lagjet tona, pra ndaj them, to 10 cm. Ato i keni bua të tabelat, ato mrapa... Ne para! Zemre ime, faleminderit shumë. Juroj shëndet, me kratleta. Lali, ti që e këshu fashion komplet. Po të shikosh do bëhet simetria dhe nga ana tjetër si këtu. Pra dhe këtej do bëhet një simetri me pallate, edhe do kesh të paktën kanalet e hapura të... Dhe jam i sigur që aty është akomoduar shtëpia që ka qenë më përpara. Po, po, absolutisht. Dhe sigurisht është akomoduar dhe një pjesë e banorëve të rinj. Përshëndetje!
Ça thuat, po takoj zonjën mirë. Si e? Pesat. Vjen mirë. Ishi ditë duke bë fotografi dhe i bite 5. Tash lesa ta msova pinin tash tani. Ka dash zoti mirë, ka dash zoti mirë. Nuk ka pun pa lodhje, po normal. Duhet më ecë përpara. Kënaqur, jemi shumë kënaqur me organizimet, me ndërtimet, me rregullimet, me kopshtet. Shiko, po i thosha, po i thosha deputetes, tani që u rregullua Astiri. Shiko tani se ka filluar zhvillimi. Ta vërtet mund thonë, jo po ndërtimi, jo po kështu, vet jetojnë gjithë nëpër kulla. Shtëpitë e tyre i kanë me tulla dhe me beton dhe me çelik që mos ti prishi tërmeti. Pra, vet jetojnë mirë. Dhe ndërkohë thonë të tjerë të rinë, po pse, në qofë se ajo shpia, shive që ka të, atë gomisterin atje. Në qofë se këtet një gjë e arsyshme, ku strehojnë ata, akomodohen ato gotat studente nga Pogradeci që sa takova, që ato do marrin shpinë tiranës, do mbarojnë shkollën dhe do punojnë. Atëre, më mirë dali diçka estetike, të lirohet dhe rrugica që shkon të EMT, dhe po të shikosh si që është në anën e djathtë dhe në anën e majtë, pra të ketë simetri, parku këtu është mes, pra është tu shitet pronë ke fusha aviacionit vetëm prej parkut. Se njerëzit thon kam një park 1 kilometër që nisi edhi atë. Po, martuar jeton në Zvicër me fëmijë dhe normal kur vjen në pushime këtu rrim. Gjithë mazditën deri në darkë me fëmijë. Dhe ideja e Tiranës policentrike me shumë qendra është që fusha aviacionit në vete, kino studio në vete që po bëjmë gjithatë investimin aty, kombinati me lagjin e rën vete, pesmajin vete, sigurisht kur të jetë koncerti Dua Lipës dhe Rita Ora, do shkojmë gjithë në sheshin Skënderbej. Po në 90% kohës i mbaron gjërat në lagje, edhe kafën, edhe farmacinë, edhe suflaqen e papamit që kishim. Ç'a bëjmë ne? Si po kalojmë? A më zemra ime. Shpirtin. Si jemi neve? Hajde të shkit njëherë të shohim kush është më i shpejti. Ta masim me orë. 1 2 3. Po, 1 sekondë gjys. Hajde ti tani. Hajde ti tani. Hajde të shasim neve. Gati? 1 2 3. O, për një sekundë, ky është kampioni. I paç me jetë. Si po shkojnë punët? Faleminderit. Faleminderit. Mrekulli këto. Të uroj shëndet. Jo, vend i bukur për kalamaj. Shumë mirë. Kalon edhe i çiko me këto. Hajde, gjithë të mirat. I paç me jetë. Faleminderit. Paçim. Paçim, të kam shok. Mos e shtyj motrën në radhë. Faleminderit shumë. Shëndet. Shëndet. Duket kush është kampion. Lali, si e di? Mirë. Kamu si përshkëm punës? Si e? Vlaçko si e? Si ke pas halët? Pa mirë, që përthuet? Mirë gjërë? Mirë, lagjën e kemi të mirë shumë. Po kështu si e dhe punë është bërë? Se shiko, nuk është perfekt, po duhet çdo ditë nga je. Oh, ku je më? Sa fiti e kjush. Ky duhet shpallet i palishëm. Është tërkon në formë. Si e ti? Mirë, ju mirë. Ke dalë për... Jo, kam lagjën këtu. Jo, them ke dalë që për vrapë, kështu. I madhe. Po ku e bërën? Bën këtu ke parku apo shkon ke liqeni? Edhe tek liqeni, edhe tek parku edhe. Mirë, pas kam shumë inspektor pro bono. Ku je më profesor, ku je? Ja se po erdha aty, ç'a bëhet? Si jeni? Si po shkojnë gjonat? Mirë. Si janë punët? Mirë, mirë. Ç'a thon punët? Ja, vazhdojmë, vazhdojmë. Okay. Kemi ekipet e shkollës. Mirë. Do të ekipit të Dora Lekës të. Dora Lekës. Shumë mirë. Komiteti Olimpik. Bravo. Sesi. Zemra ime, faleminderit shumë. Nga jeti? Nga Borreli. Shumë mirë. Jeton këtu? Kjo është mirë. Ja, aty. Shumë mirë. Ka po zhvillohet zona aty? Shumë mirë, ti. Falenderoj shumë. Mirë, po. Uroj shëndet. Shëndet. Mbarsi. E gjithë të mira. E tilla shoqja ime është deputeta zonës. Mashallah. Falenderoj shumë. Pasi shëndet. Uroj çdo të mirë. Faleminderit. Rrofsh. Faleminderit shpirtim. Shëndet. Për sot këta janë më të mirë? Ta i kemi më të mirë të Dora Lekës. Shumë mirë. Edhe djemtë edhe vajzë. Shumë mirë. Shumë mirë. Ekip shumë të mirë. Jemi fillu nga fillimi. Jeni fillu në kampionat? Jeni fut në këto? Jemi fut pa tjetër. Po. Edhe jemi të dytë në qarë. Bravo. Të dytë në qarë. Bravo. Të dytë së shkesh. E kishim mundësin të pare, po... Ashtë. Kush doli i pare? Doli një ekip nga Kamza, një shkollë... Mos, në doli dhe nga bashkia. Me një pik. Në doli dhe nga bashkia. Shumë mirë. Grupi, si jeni ju, ma hajtë ju takoj mi qik. Afrojemi, vajzë, afrojemi pak. Edhe të nga. E, po dollët dytët a? Po pësës dollët parët? Gocat dollën dytët. Tani duhet bëjmë i këshu një ndeshje këthimi e rivalitet me atat Kamzës. Kur fillon kampionati prapë? Vitin tjetër. Shumë mirë. E, po të dytët në një vend me 1 milion banor, nuk është keqë. Po ju dollën gjysë finale? Me hilë. Ha? Këshu me hilë, dë gjo. Duhet edhe me hume dignitetër, se po hume dhe the me hilë, nuk shkonë.
Po humbe dhe the, do përpiqemi që herën tjetër dalim më mirë, aty pastaj frymëzohet gjithë ekipi. Kështu tha mund. Si e mendoni ju? Po me mësime jemi mirë apo jo, apo vetëm me jemi të shkëlqyer. Të gjithë kemi. Se kush është i mirë bot gjithë Sandro? Senatorin e shkollës. Bravo. Qa është këtë grupi i bukur që përlosë futbol këtu? Ha? Më ke parë? Po, përshëndesim, a përshëndesim të gjithë. Qkemi? Qkemi? Tani këtu ka më shumë gocës e quna, pra dhe gocët përlosin futbol. Këtu e kemi ndërtuar skuadrën. Shumë mirë, po futemi edhe ne. Këta janë të kopshi që ka dhe projektin me Lorikcanën dhe me fondacionin, edhe me këtë grupin nga Hungaria që quhet Kazal. Dhe ne kemi këto fushat e vogla që i qëmë edhe në përkopshte. Oke, okay. Gjueti tani, jepja Ema sa tje? Bravo, kape Ema? Bravo. E gjuan Ema të shi? Gjue e shoku të tu me të kuqe. Bravo. Oke, okay. Gjueti tani? Gjueti tani? Bravo. Ky është ekipi jonë kampion. Si jeni? A jeni mirë? Gëzojmë që ju shoh. I dashur, si je? Si keni qenë? Me shëndet? Mirë. Mirë. Mirë, do pa kujdes, do shiko, ku kaluam gjithë ato vështirësi me pandemie, me tërmete, me këto. Juroj shëndet. Ky është plani, do vazhdojmë përpara. Asnjë kthim pas. Faleminderit, shëndet. Me e për të mësoj Lali e rritu të. Ta bëjmë rratë. Vure një dorë këtu, dhe dorën tjetër vjetë kështu. Jo, dorën tjetër vjetë shumë poshtë. Që të në të ngremë. Gati, një, dy, tani e ngremë, edhe hedhim. Bravo, Ema, tani të provoj njëri tjetër? Po, unë. Me rratë të gjithë, Ok, shpirti vogël. Mbaj dorën këshu, të mësojmë lopatën. Se do ju duhet dhe kur triteni, se kemi shumë tritur që s'din mbjellin pem, kështu që duhet ta mësoni që të vegjit. Ok, gati. Op, palaq. Ore, aq e kishit ju, sa ta mësoni, tani nuk e lëshoni më. Mirë, ka dikush tjetër që se ka provuar? Po e provon vetë, pa se ti edhe i qik më i mothë. E të shi që i hyri i qef lopata? Prit, se është shumë për të hedhur. Unë them që ju e mësuat. Mund të vazhdojnë edhe pak vetë. Ja, nuk kemi beba ta. Nuk kemi beba ta, ne jemi fëmijë. Shko, duket si gjë modeste tani, po gjithë topem të mdhaja, kshu e kanë filluar. I dëgjuan gjithë batuta dhe sharje, dhe pastaj fillun të bëjnë hije, deg. Ja, grupe. E me Vivian, se Instagram duket kollaj, kjo është më e vështirë. Se kur e shifni kështu në përjetë, tha, ma çan bolli i pem. Pastaj gjithë me herën jam rrav kur e provon. Shikoj si shtrëngohet. Bravo, shumë mirë. Grupi ju falenderoj shumë, edhe e di që kemi bërë ca gjëra për Trind, po janë një pjesë e madhe gjërave që presin akoma. Për shumë abonia falës ishte e mirë, gjysma e konvikteve të paguar nga bashkia ishte e mirë. Bibliotekat e reja, vetëm këtu sa fusha sportive kemi. Po si sot shpreha, oreksi vjen duke ngrënë. Duhet çdo herë më shumë e më lartë e më shpejt. Edhe kur mendoj që shumë prej fëmijëve që ishin ke kopshit Zizolonja, sot janë rritur, disa prej tyre janë bërë adoleshent, dhe praktikisht janë rritur me zhvillimet e qytetit, ua kemi borxh atyre që mos merremi me llafe, po çovim përpara. Blesë edhe fushata që kemi bërë këtë vit me mbjelljen e pemëve, do të lërë këtë mesazh, pavarësisht si do votojnë njerëzit, edhe ne dim kush fiton. Por të gjitha palët në finale thonë nga kjo fushat ngelen ca pemë. Nuk ngelen as poster, as banderole, as torraqet nëpër mure, as kjo kallangjyrja me sprej gjithë territorit. Dhe për sa kohë që njerëzit kuptojnë që mund të bëhet një fushat të qetë, mund të bëhet një fushat higjienike, mund të bëhet një komunikim me simbolet pemëve të gjelbrimit,
Unë besoj që i japim vërtet Shqipërisë një standard të ri të komunikimit politik. Kjo s'do të thotë që bijem dakord për gjithçka, po të paktën shija që ngelet për ata që do e shohin fushatën, të thuhet u lan ca pem, u mboll gjelbrim dhe nuk u mboll sherr. Edhe gjithë duhet kuptojmë që nuk e bëjmë këtë fushatë se kemi nat dikë. E bëjmë këtë fushatë se duam njëri tjetrin, duam këtë komunitet. Dhe në këtë miniaturë këtu kur kam parë se si e filluan fillimisht me çertën e kopsh, me dizolonja, pastaj vazhduam me dhora leka, pastaj me fusha e aviacionit, pastaj pemtë e reja, pastaj terrenet sportive. Nuk paska gjë që s'bëhet. Do thjesht vullnet edhe të fokusohemi ke puna dhe jo ke llafet. Kështu që ju falenderoj shumë që na u bashkuat. Shumë faleminderit. Haj po jap edhe një dorë të fundit. Shi. Iniciativa. Të lumshin duart. Shumë faleminderit. Faleminderit. Falenderoj shumë. E vlerësoj jashtë mase. Faleminderit. Se shkollaj me mbyll gropën, puna është kusha hap gropën. Faleminderit. Rrofsh zemrën. Falenderoj shumë. Si jeni juve? Si kaluam? Shpirti si jeti? Zemrushe si jeti? Mirë, si po shkojnë gjërat? Mirë. Ta triturit, po si dhe mirë? Po. Okej, okay. Notën 10? Po. Ti që klasë e je? Të 4. Të 4, të cila shkollë? Jeronim Derada. Të Jeronim Derada, po dhe tu kemi bërë një shkollë të re? Po. Nuk e di e mbanë mund si ka qenë shkolla e vjetër, po kjo e reja është shumë e mirë. Në shkoftë mbarë, takova dje një qundë vogël, a i kështë rriti video, ishin zidhe licat e kopshi ku kështë qenë 5 vjeç. Kopshi parë që isha hapë në kino studio. Edhe më tha, Lali tha, kur më ke lidh licat atëherë, dhe isha 5 vjeç, e më ka thënë që një ditë do bëjmë kryetar bashkie. Jam nisë asaj rrugë, tha, dhe nuk nda. Sa vjeç ishte rrugë? Ta shikë, 12 vjeç. 12 vjeç, ka akoma ako? Po dhe u butë pa tjetër, më është shkriftu për këtë punë. Ajde. 4 vjet mamuras. Edhe kam të zgjuar jam. Edhe 4 vjet në aksion. Jo, nuk është i puna vullnetare sot, që më shumë shkon të marrësh i bluzës pa lekë se sa të mbjellësh në punë. O shok, ju falenderoj shumë që mu bashkuat sot, ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme. Edhe vlerësoj shumë që takova ca miq të rinj, që vite mund të kenë shumë dhe thinja mund të kenë shumë, po takova edhe ca mikesha të vjetra. Që edhe pse janë të reja në moshë, ne jemi njërë që kemi qenë kalemaj, kemi mbjell pemë në përkopshtë në përqerdhe, po për te humorit, kjo të regonë se si kemi gjithë fijet e lidhura me njëri tjetërin. Me dikë kemi bërë një mbjellje, me dikë kemi hapur një kopshtë dhe kemi filluar një fushë dhe teren sportiv. Me Lorikun kemi qenë me fondacionin që qerdhes kopshtit japim aktivitetet e para sportive. Me shumë njerëz në ka bashkuar politika, po me shumicën e njerëz në ka bashkuar jeta. Edhe ne kishim deri dje një fush aviacioni që në fakt ishte e zhvilluar asimetrike. Kishim vetëm një pjesë të zhvilluar të urbanizuar dhe një pjesë tjetër komplet të degraduar me ndërtime pa leje, një pjesë janë akoma evidente. Po po të shikosh se si me zhvillimin e fushës aviacionit, me hapin e astirit, pas 3 viteve bllokim, krejt papritur gjithë lagja tjetër po konturohet dhe qyteti po rritet me tjetër shpejtësi, do të thotë që jo vetëm mund të ecim përpara, po dhe mund të mbajmë ritmin e gjithë pjesëve të qytetit njëkohësisht. Fakti që dhe gjysma tjetër, që konsiderohej një xhep midis planës dhe fushës aviacionit, sot në fakt është kantieri më i madh i zhvillimit edhe i urbanizimit. Ndaj dhe me zi presë që ta vazhdojmë këtë punë, edhe të ecim përpara. Unë mendoj që familja më e rëndësishme politike është familja jote. Përtej PD-së e PS-s janë ata të shtëpisë, dhe nëse ty të intereson çerdhja kopshti shkolla, do lidhësh kontratë me ata që të bën çerdhën kopshtin dhe shkollën. Nëse dikush thotë hajde të bëjmë luftë me Amerikën, nuk besoj që ka njëri këtu do të bëjë luftë me Amerikën. Ne provuam 50 vjet luftë me Amerikën, nuk është se na eci shumë. Kështu që tani me Amerikën dhe Bashkimin Evropian, po dhe me frymën perëndimore që sjellim me këto zhvillime, i kemi pas gjërat më mirë. Kur mendoj sa ka qenë çmimi i pronës te fusha aviacionit 2015-ën dhe si në disa raste është 2-3 fishuar, do të thotë që kjo mbjellje pemëve, ky pastërti, ky pastrim, ky mjedisi këtu me terrenet sportive, japin vlerë. Kur bëhet dhe rruga, bëhet dhe infrastruktura arsimore dhe ajo zonë që konsiderohet xhep sot është rritur vlera pronës. Dhe fakti që 4-5 shtëpi të ndërtuara me ngut në vitet 90 bëhen bashkë për ndërtuar diçka estetike, po për të liruar dhe një baçe ose dhe një hapësirë për kopsht, edhe për çerdhe, është diçka jashtëzakonshme. Kështu që jam shumë mirënjohës. Edhe e di që fushata vjen me atë frymën e debatit, nuk ka asnjë problem të bëj debat, por ne sherr nuk duam me njëri. Dhe parimi kësaj fushate është më mirë mbjellim pem. Edhe paqe, sesa sherr edhe inat. Këtë gjë e bëjmë për çefin tonë dhe për dashurinë e komunitetit tonë, nuk e bëjmë se kemi inat dikë tjetër. Ndaj
ne kemi vendosur që ato shpenzimet fushatës t'i ndajmë, patjetër që do bëjmë edhe veprimtari promovuese, por në pjesën më të madhe duam të lëmë pemët. Kur shikoj që ka nga ata që paguajnë 100.000 euro stadiumin, ndërkohë që flasin për varfrin, ka nga ata që të nxjerrin syt për tërmetin dhe për pandemin, ndërkohë që nuk bën një vizit, nuk ndan një pjatë supë, nuk dhan një pakë ushqimore, dhe ndërkohë lekët vijnë nga Rusia, si qartësi rusët janë korrekt ke pagesat që kanë për agjendat e tyre këtu. Është vërtet mëkat shikosh se si në 2023-shin shikon udhëgjës politik që i flasin stadiumeve bosh, dhe ndërkohë mund bënim shumë më shumë punë të gjithë bashkë nëse do jepnim nga një dorë sipas mundësive tona. Ju falenderoj me gjithë zemër, ta mbajmë pozitive deri në fund për gjithë ata që kanë agjëruar edhe ky muaj po mbyllet. Zoti ju pranoft, gëzuar paraprakisht Bajramin gjithë atyre që e festojnë, edhe besoj që ajo shpreha e fishtës që thotë kemi Bajram dhe Pashkë, por Shqipërinë kemi bashkë. Edhe në këtë muaj na ran të gjitha bashkë pikërisht për të ilustruar që bashkimi e sjell fuqinë, edhe puna është më mirë se dhuna dhe dashuria i reziston edhe urrejtjes. Edhe unë besoj që gjithmonë më shumë njerëzit po binden që gjërat që shkojnë përpara na përmirësojnë jetën e gjithëve. Afolja ose mbrapa nuk shon njerëj dot as në shtëpi mbrapsht, jo më të bëj punë të shtetit. Kështu që falenderoj me gjithë zemër dhe do takojmë prapë herën tjetër kur ti je në gjimnaz tani, se ngelem tu taku në çdo stacion. Në shpirtim. Faleminderit shumë. Në emër të gjithë banorëve, kryetar, unë doja t'ju falenderoj për mbështetjen që keni dhënë veçanërisht në shtat, me gjithë projektet jashtëzakonshme që ka pasur duke parë ndryshimin rrënjësor të njësisë. Vetëm këtu te fusha aviacionit janë gati 30.000 banorë, në një numër total 80.000 banorë që ka gjithë misia shtat, 85. Dhe duke menduar që pjesa më e madhe ndajnë pikërisht bashkëndajnë këto fusha të sportit, gjithë të pjesën e sipërfaqes së gjelbëruar, ambientet shlodhëse dhe kreative për fëmijët, është një gjë e arzakonshme, sepse shumë banorë të tjerë vinë në këtë lagje për të shfrytëzuar hapësirat që janë këtu. Dhe mund të them që është hapësira më e madhe mbas liçenit Tiranës, që Tirana ka dhe vërtet jemi me fat. I me fat jo vetëm për faktin hapësirës, po dhe për gjithë infrastrukturën rrugore që ka pasur misia shtat. Vetëm sot jemi duke përfunduar me ndihmën tuaj dhe gjithë ekipit bashkisë njësër zonash në misin shtat me infrastrukturën rrugore, me pjesën e ndriçimit i cili kthehet në një ndriçim LED, në ato ndriçimi smart, dhe nga ana tjetër njësër përmirësimesh për pjesën e gjelbrimit, pastrimit dhe pa dyshim, kopshtet dhe çerdhet në njësinë shtat janë të shumta, të gjitha të rikonstruktuara dhe mjafton të shohim shkollën e re Dhora Leka këtu, e cila mbledh një numër shumë të lartë të nxënësve. Dhe unë besoj që për ta përfunduar edhe në pikën që kryetari tha, ne kemi vendosur të mbjellim pemë, sepse në fund fundit kemi treguar që vetëm me punë duam të arrijmë pikërisht në destinacionin që të bëjmë Shqipërinë një Shqipëri europiane. Dhe për të bërë kryeqytetin e Shqipërisë një kryeqytet europian të rajonit. Dhe nga ana tjetër mbjellim një pemë sepse ja dedikojmë të gjithë veprimtarinë tonë të ardhmes. Dhe në fund fundit ju e thatë që pemët që janë ndërtuar në 2016 apo pak më herët sot janë rritur, që do thotë ja kemi lënë të ardhmes. Dhe shpresoj shumë që gjithë pemët që do mbillen po gjatë kësaj fushate edhe në vijim, do të jenë pikërisht një dedikim për të ardhmen e këtij vendi, për të ardhmen e Shqipërisë.